Qyri i ri, inshallah më shef. 1000 euro i kam kërku për mi pagu avokatin, s'ma kam pagu. Kjo është jeta, vllai im, dhe shoqënia, njerëzit. Dhe unë jam ai që me kushi nuk punoj, nuk rri fare. Mirë me shok, sepse shok nëse ma fut, nuk të flas mo. Shpend, ti ke jetën tate, kurse me kushit, del edhe i keq. Edhe kur je me kushit, nëse kushiri jo punon dhe e shumë i vërtet, shumë, thojnë, o po djali im, bravo i qoftë. Kurse nëse djali ati i bje keq, shkojnë te familja ime, sikur kanë shku gjithmonë. Fmit e tu na morën qafë fmit ta. Kështu që, vllai im, jam rehat. Jam rehat. Me shoqni, ato shohin punën e vet. Unë shoh punën time. Dhe nuk jam zi kur me shok, me shku puna nga trajsa, kryt me dorë. Asi gjë, kur. Vetëm kanë pa punën e vetë.